për shkak se po ndodh për herë të parë në vend që të kemi këmbim të rresoresh ministrish ndërmjet dy ministrave. Që nuk kupton se ekipi, politika e jashme, qëllimet strategjike mbetin të njëjta. Dua për këtë arsye të falenderoj ata të cilët na dhanë besimin për të vazhduar në këtë orientim ton strategjik, antë fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, rolin ton konstruktiv dhe participues në NATO dhe natyrisht raportet e mira ndërqindësore me akcent në implementimin e marrëveshjeve strategjike të cilat kanë sfidat dhe kanë kërkesat e veta për cilat do të angazhohemi në periudhën që vjen. U do të tentoj gjatë këtij mandati të jem transparent dhe në komunikim me ju me qëllim të qartësojmë perspektivat dhe politikat dhe vizionet tona në kohë. Ju faleminderit për vëmendjen. Благодарам, преминуваме на прашањата. Да, да замолам само новинарите да се користи тој микрофон и да поедам со оглед на Анели Миркит. За почеток, Тамара Грчаровска. Јас имам неколку прашања за 20 министри, така да... Ишим пра на këto лидије të drejt për drejt me Macedonin e Veriut, ku si që ndoqët është bërë dhe kalimi i dikastereve në mënyrë të ndërsjellët, ndoshta për herë të parë në Macedonin e Veriut. Ministri i jashtëm Bujar Osmani ka marrë në dorëzim detyrën nga ish-ministri Nikola Dimitrov, ndërkohë Ana Sjelltas, ish-ministri i jashtëm Nikola Dimitrov, do të marrë postin që mbante në qeverinë më parshme Bujar Osmani, ato të zëvendës kryeministrit dhe sekretarit për integrimin evropian.